Selam aleikum, shikues të ndëruar, erdhi koha që takohemi sërish së bashku për të realizuar edhe këtë edicion të radhës nga emisioni për tej qërimës, është kjo emisioni drejt për drejt. Ndërkohë do të jemi në shoqëritë e hoxhës Ekrem Audiu, me cilin do të trajtojmë disa prej qërimave të tij të publikuara kohë më parë në Twitter. Hoxh, mirë se takohemi. Mirë se u gjej, bojar. Falenderojmë Allahun që na mundsoi të takohemi sërish me ju edhe me shikues të ndëruar të emisionit tonë. Si përjetuat këtë javë të dimrit vërtet? Po, elhamdulillah, Allahun e falenderojmë për arsye se realisht të rrethanat klimatike janë pjesë e caktimit të Allahut fuqiplot dhe është një manifestim i zotësisë së tij. Pra ai me krijesat e veta bën çfarë të dojë dhe neve nuk na mbetet tjetër vetëm se të adaptohemi dhe të përshtatemi. Ka qenë një i ftohtë interesant për arsye se kanë qenë temperatura jashtëzakonisht të ulta. Po në përgjithësi, elhamdulillah, ka qenë, po mendoj, mbi të gjitha, tek njerëzit kanë gjallë një ndjenjë të solidaritetit, të theksuar që në kushte normale njerëzit, edhe pse ajo ekziston në shpirtat e ty, po ndoshta edhe nuk vije në shprehje sa duhet. Dhe ajo që vërtet më bën të ndihem mirë në rrethanat këtilla është që njerëzit fillojnë të çajnë hallet e hallexhinjve, të brengosen për ta, të përpiqen të ashtrin dorën. Kjo është solidariteti vërtet apo jo? Sigurisht e që rrethanat e krizave, rrethanat e vështira e qesin shesh akoma më tepër tek ne muslimanët edhe për një mend është kënaqësi. Shpresojmë që kjo ndjenjë të jetë më e theksuar vazhdimisht. Inshallah, po mendoj se ata njerëz që janë solidarë ata do të vazhdojnë të jenë të këtill. Dhe pavarësisht se ndoshta situatat do të ndryshojnë, temperaturat do të ngriten pak sa i ftofti do të ikën, po me gjitha të halëgjiu mbetet halëgji, i varfri mbetet i varfër dhe ka nevojë që t'i ndihmohet. Ska dyshim. Lexojmë thënjën e parë, asnjëri prej jush mos ta dëshiroj vdekjen, ose je bamirës e shton të mirat, ose keqbërës e hjek dorë. Pra deshëm apo jo vdekja ka për të ndodhur. Po, si kuptohet kjo pjesa e parë? Po, bujar, vdekja është diçka e cila padyshim është e pashmangshme për secilin gjallëse, pra secili që e ka fillimin e ka edhe fundin, dhe për ata që jetojnë vdekja është përfundim i pashmangshëm. Mirë po, nuk është përfundim i lehtë. Për njeriu do thotë është prej gjanave më të vështira, më të rënda që do t'i përjetoj. Allahu i madhruar e ka quajtur vdekjen fatkeqësi, musibetul maut, fatkeqësi e vdekjes. Pastaj, duke qenë se jeta është sprovë, e vazhdueshme, e pandalshme, në cilën njeriu sprovohet në vazhdimësi edhe detyrimisht vihet në sprova të ndryshme për të dalë në qeshë se si do të reagoj, atëherë në situatën kur ndodhet në vështirësi të ndryshme, ta dëshiroj vdekjen është sikur të ikë ligjit të sprovës, sikur të mos e pranoj se Allah ka zgjedhur që njeriu ta sprovoj në mënyrë të vazhdueshme. Dhe për këtë arsye, kjo pjesa e parë e këti, po mendoj, e kësaj cicërime, asë njeri prej jush mos ta dëshiroj vdekjen është edhe pjese një udhëzimi profetik, thot i dërguari sallallahu aleyhi wasallam, la e temen në jenë në ahadukum ulmeute li dhurrin në zelebih. As njëni për juve në as një mënyrë mos të dëshiroj vdekjen, përshka këtë ndë një fatkeqësie, të ndë një vështirësie e cila e ka godit. Dhe thot, godet vështirësia, po nuk është pa tjetër të thush o zotë ma mirë të vdes se sa ta përjetoj këtë që e përjetova. Nga se gjdo vështirësia dhe gjdo sprove cila na godet, qofshin ato edhe fatkeqësi, qofshin ato edhe shumë të dhimbshme, shumë të pakandshme, me gjitha të prapa tyre fshihet një thesar, a ishtë thesar i shpërblimit që Allah ka përgaditur për durim tare. Kjerë, po është një moment kur njëri edhe mund të lutet nëse vdekja është më e mirë për të. Vazhdimi i hadithit, pra, është ajo kur prap e kemi me alternativa që në asë një mënyrë nuk është dëshirim i vdekjes sa është në një farë mënyre një loj shfryrje e asaj
e asaj mungesës së gatishmërisë njeriu për të përballë me sprovat, dhe i dërguari sikur thot në të vërtetë, edhe nëse dikush e sheh të pashmangshme ose të pa alternativë me kërku vdekjen, le të thotë o Zot, nëse vdekja është më mirë për mua, më bëj të vdes, por nëse jeta është më mirë për mua, më bëj të jetoj. Pra, nuk është thjesht vetëm kërkimi i vdekjes, edhe kjo në një farë mënyrë na jep në e pisharet edhe udhëzim të rëndësishëm se jeta megjithatë ka një vlerë jashtëzakonisht të veçantë, edhe përfundimi i saj duhet t'i lihet Zotit, është kompetencë ekskluzive e Allahut fuqiplot. Ai është ai i cili jep jetë edhe merr jetë, dhe njeriu në këtë aspekt është mirë, do të thotë që të mos e jap as edhe kontributin më të vogël, qoftë në relacion me jetën vetanake, pra të mos e dëshiroj vdekjen, e aq më pak të mos i marr sebepet për t'i shuar vetes jetën, sikur se është vetvrasja, apo edhe respektimi i jetës së tjetrit që në asnjë mënyrë nuk bën të cenohet apo të rrezikohet ajo. Dhe pjesa tjetër leçtohet pra mirësia dhe largohemi prej liga. Pra jetë vdekja realisht secilit për secilin prej neve e shënon një gjë interesante. Përfundimin e veprimtarisë. Mbylljen e dosjes. Do thonë, se cilit njeri i përmbyllet veprimtaria, i voloset në momentin e vdekjes. Edhaj, nëse është bamirës, elhamdulillah, do më thotë, i përmbyllet veprimtaria me bamirësi. Por paramendo, tjetoj njeri u 70 vite si bamirës edhe tjetoj 100 vite si bamirës. Cila është bamirë? Bamirë është tjetoj 100 vite për arsye se për 30 vite ka mundësi të bëj veprat mira ma tepër. Ose e kundërta, nëse nuk është bamirës, por është keqbërës, a bamirës tjetoj 70 vite dhe të përmbyllet si keqbërës, veprimtaria e ti, apo tjetoj 75 vite, mirë për 5 vite të fundit tjetoj mirë, ta përmirësoj veprimtarin e vetë. Kështu që njeriu kur ndodhet para asaj dilemës, a është ma mirë tjetoj apo të vdes, është mirë të ketë parasysh këte. Nëse unë jam njeri i mirë, atër ma mirë është tjetoj, për shkak se do të vazhdoj të bëj akoma më tepër veprat mira, e pasuroj bagazhin tim. Por nëse nuk jam njeri i mirë, prapë është më mirë të jetoj për arsye se tani do të ndryshoj, do të përmirësohem, edhe spaku pjesën e mbetur të jetës do ta kaloj në bamirësi. Vetëm dy veta keni shkruar i jashojnë hajrin kësaj jete. I vetdijshmi që hesht dhe i dituri që flet. E kur i dituri nuk flet, ka përgjegjësi pastaj. Është një urtësi që realisht e kanë thonë njerëzit tonë, plesht tonë, në të kalumen, e kanë formulu interesant. Edhe kanë thonë, dy veta e prishin odën. Aji cili di e nuk flet, dhe aji cili nuk di e flet. Do thonë, nëse jemi në një tubim diku, edhe aty mund të ketë njerëz të ditur dhe të paditur, nëse të diturit heshtin, u vje radha të paditurve të flasin, edhe në këtë rast bëhet një rëmuj, bëhet një halakam, me pasoja. Nëse ndodhë e kundërta, kjo është ajo më e mira, që realisht dy veta është fjole për dy loj njerëzish, dy kategori njerëzish, i ashojnë hajrin kësa jetë, realisht edhe jetë, edhe bota, edhe kush është për rrethtyne, u ashe hajrin atyre, që i dituri të flasë, i padituri të dëgjoj. Nëse do të respektohej aji cili di, edhe do t'i ipej mundësia, do t'i ipej shansi, do t'i pse jo, edhe ti ngarkohi përgjegjësia. Atëherë ata cilët nuk din, sigurisht se do ta keshin më lehtë. Për arsye se ka dikush i cili ka mundësi të pri, edhe ti udhëheq në rrugën e mbarë, në drejtimin e duhur, në kahjen e duhur, edhe shumë më lehtë të hecësh prapa dikujt i cili të udhëheq mirë. Është shumë më lehtë të dëgjosh edhe të mësosh prej atij i cili di të mësoj, i cili dit të të tregoj, të t'i sëqaroj gjanat e kështu me ratë. Ndërsa është me rrezik të madh, ta marrë njeri u guximin edhe të flasë për gjërat cilat nuk i nje, nga se mundësia e gabimit është absolutisht e madhe, ndërsa edhe nëse themi hipotetikisht i aqëllon, a i prapë gabim e ka, për arsye se gabimit që ndronë faktin se ka marrë guximin të flasë pa dije. Kjo është më e theksuar ose është kësisoj e formuluar kur njeriu merr guximin të flasë për poezan për fjalët e Allahut edhe dispozitat e tij, nga se është e pamundur flitet pa dije, edhe thonë që të flasësh për kuptimin e fjalëve të Allahut pa dije paraprake,
e ke gabuar, edhe nëse ja ke qëlluar, mirë, por mendoj se kjo është mirë të aplikohet një jetën përgjithsi, nga se në çdo gjë. Është edhe një gjysmë më hoxhë, gjysmë më mjeku. Po, pra, dyt... është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe ajo. Po mendoj, te populli ynë ka urtësi të mëdha të formuluara mirë në këtë aspekt. Kanë thonë gjysmë mjeku të lënë pa jetë, ose ta humbë shëndetin ose jetën, ndërsa gjysmë hoxhë të lënë pa iman. Kjo është ajo kur do të thotë ai që nuk ka kualifikim, nuk ka dije, nuk është i përgatitur, merr përgjegjësi për të bërë diçka e cila posaçërisht kur është për të përmendojnë me përgjegjësi përgjithshme shoqërore. Mm-hmm. Nuk ka të bëjë thjesht vetëm me poezon. Një njeri i cili merr guximin të punoj në instalimin e rrymës. Ai mund të rrezikojë veten e vet nga se sigurisht e thon rryma nuk ia fal. Do thot mund ta mbys. Megjithatë, nëse i besohet një instalim i një ndërtese ku banojnë shumë njerëz ose të cilën e shfrytëzojnë shumë njerëz. Para mendoj kush do të kishte guximin t'ia besoj dikujt i cili nuk di. Ai përveç rrezikon ta mbys veten, rrezikon ti mbys gjithë ata banorët e asaj ndërtese. Kështu që mbetet të thuhet se të jetë njeriu i vetëdijshëm për paditurinë e vet, megjithatë kjo është një lloj dije. Dhe për këtë arsye kanë thonë urtakët në të kaluarën, kanë thonë njerëzit në këtë botë janë katër lloje, katër kategori. Mm-hmm. Thot i pari është ai i cili nuk di, mirë po është e vetëdijshëm se nuk di. Edhe këtë thot është mirë me mësu, madje është e mundshme me mësu se është i vetëdijshëm, edhe ai sigurisht do të kërkojë që të mësoj. Por më i keq se ky, respektivisht ky është më i papërshtatshëm, është ai i cili nuk di, por nuk e di se nuk di. Do thonë ai i cili është ignorant, nuk di, ndërsa mendon se është i ditur, e të ktillin nuk ke mundësi me mësu. Për këtë thon, këtë duhet lën, duhet braktis, se është e kohë të mirësh me të. Edhe janë dy kategori të tjera, ai i cili di dhe e di se di, do thon dietar, edhe është i vetëdijshëm për dijen që ka, thot atë dëgjojeni se ai ka më u dhon dituri. Ndërsa tjetri është ai i cili di, por nuk e di se di. Do thon ka dituri mirë, po akoma nuk e ka vetë besimin e mjaftueshëm, ja thot atë duhet të përkujtuar, aty duhet thon që të kthjellët dhe të këndellët nga se ti pasën. Pra, gjithashtu i vetëdijshëm nuk kupton që edhe nëse je i ditur, të njohësh edhe situatën kur të flasësh e kur jo. Realisht, nëse je i ditur, të njohësh situatën që nga njerë duhet të flasësh, e nëse hesht, mundesh me gabu. I ditur mundesh, i vetëdijshëm. Po, pra, mundesh me gabu. Pa. Nga njerë kërkohet me hesht, edhe heshtja është arë, po nga njerë kërkohet të flasësh edhe të folurit mund të jetë arë. I dërguari sallallahu alajhi wasallam ka thonë, men kane ju uminu billahi u li u mil akhiri, fe li e kul khajran e u li asmut. A i cili e besan Allah në ditën e gjykimit, le të flasë mirë ose le të heshtë. Një tjetër thënë jetë, sa ti jesh gjallë, do t'i gjesh vetës të meta. Andaj vazhdo t'i përmirësosh. Kjo është më mirë se sa të merësh me mohimin e ekzistimit të tyre. Po, sa të rosh do të mësosh. Mendoj se mashtrimi më i madh që njeriu mund ta përjetoj është të mendoj për veten e vet se është i patmeta. Realisht në këtë ekzistencë i patmeta është vetëm Allahu fuqiplot, krijuesi absolut i kësaj gjithësie. Ndërsa çdo krijesë ka tmetat e veta. Njeriu mbi të gjitha ka shumë tmeta, ka tmeta në qenjen e tij. Për shembol, ne themi persona me aftësi të kufizuara, të gjithë njerëzit janë me aftësi të kufizuara. Aftësi është të shohësh me gjithë atë e ka kufirin e vetë, të dëgjosh, të flasësh, të mendosh, e kështu me radhë. Pastaj, ekzistojnë ato tmeta tjera që njeriu realisht mund t'i bëjë si formë elshimeve ose gabimeve gjatë punës, veprimtarisë, fletë nuk ja qëllon, ose gabon, ose shprejet gabimisht. Ose vepron diçka edhe nuk del llogaria pozitivisht ose kështu me radhë, dhe krejt këto njeriu ka mundësi t'i vrejë në veten e vet. Kështu që sa ti je gjallë do t'i gjesh të meta vetës, edhe njeriu po që i sinqert me veten e vet i vren detyrimisht gabimet e veta, dhe nuk ka dikush që mund t'i vrejë gabimet e mia. Por kjo nuk mjafton. Sepse pa dyshim se nuk mjafton. Kur t'i gjejmë gabimet, atëherë është hapi i radhës. Mirë, po kjo është fillimi. Kjo është fillimi, kjo është baza, se nëse këtë e mohojmë, nëse e mohojmë, do të thotë mohimi i ekzistimit të metave, është lajthitja më e madhe që njeriu mundet me përjetu. Për atë arsye, baza është që të identifikohen të metat, defektet, ngjecjet, e pastaj hapi tjetër vazhdo të përmirësosh, se kjo është realisht ajo që
ajo që njeriu duhet të bëjë me jetën e tij. Dhe në të vërtetë njeriu duke qenë se nuk është qenie e përsosur. Në anën tjetër kemi shumë udhëzime, citate ku në një farë mënyrë kërkohet që gjërat të bëhen të përsosura. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam si shembull ta marrim, thot inna Allahu yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah. Zoti i madhruar don, dëshiron që kur ndonjëri prej jush ta bëjë një punë, le ta bëjë të përsosur edhe perfekt. Në çfarë do aspekte? Perfekt. Çfarë do aspekte? Amelën ka ardhmë shpreh. Jo vetëm në aspektin fetar, jo vetëm. Jo, absolutisht. Shef i dërguari sallallahu alaihi wasallam këtu flet, thot çfarë do punë? Amelën në trajtën e pashquar, çfarë do punë? Nuk ka rëndësi këtu punë fetare, ibadet ose kështu me radh, ose punë çfarë do të jetë. Çdo punë që e bën njeriu, Zoti don prej tij që kur ta bën që da bon perfekt. Madje, kur jemi të kjo hadith nëse zgabohem, këtë e ka thonë Muhammed a.s. kur ishte duke u hapur një varë, apo jo? Me thonë drejtën nuk më kujtohet. Pra nuk ka thonë në një gjendje kur po bëhe ndo një adhurim. Derisa flitet, përdoret një term trajtën e pashquar, atëherë prej kësaj duhet kuptohet se aja nënkupton çdo gjë. Çdo gjë që mund të quhet punë, duhet të nënkuptoj se Allah dëshiron kur ta bëj ndonjëri prej neve një punë, ta bëj perfekt. A ka mundësi të bëj njeriu diçka perfekte derisa vetë nuk është perfekt? Përgjigjja është jo. Çka mbetet? Mbetet ta synoj perfeksionizmin, ta synoj të përsosuran. Dhe derisa jemi të obliguar edhe këto desha të arri, kjo është rezultati pra, derisa e synojmë të përsosuran, qoftë ajo edhe e pa arritshme, jemi në një proces të vazhdueshëm të përmirësimit. Vazhdimisht do më thonë përmirësohemi, vazhdimisht avancohemi, vazhdimisht i bojmë punë mirë e ma mirë, edhe nëse nuk kemi në gjendje të i bojmë mas mirë që është e mundur. Edhe kjo nuk ka rëndësi, për arsye se me gjitha te, rezultatit do tjetë shumë pozitiv. Për këtë arsye, njeriu vazhdon të përmirësoj vetën e vetë, derisa nuk mund të bëhet i përkryer, mbetet ajo logjika që gjithmonë do të kesh çfarë të përmirësosh në jetën tënde. Do thonë, a je njeri i papërkryer, këtë e pranojmë, po, do më thonë, gjithmonë ke çfarë të përmirësosh në jetën tënde. Dhe kjo është e rëndësishme. Dhe sigurisht që secili e pranon, po thoj se që çdo njeri kur punon edhe gabon, por ja që dikush ndonjëherë nuk arrin ta bindë vetën që ta pranojë një gabim të caktuar. Çka ndodh pastaj? Po, kjo është realisht manifestimi ndoshta më konkret i asaj që quhet arrogancë. Ta mohoj njeriu gabimin. Kur them ta mohoj, nuk është qëllimi tash ne, nëse unë gabova diçka ose ti gabove, tash me e marrë të parën dhe me dalë me i kalzu këtë mahalë ose unë gabova. Nuk është kjo pojenta, nuk kemi të folë për këtë punë. Amo ti në vete, edhe unë në vete, duhet me editë se gabova. Edhe duhet me editë se këtë gabim që e bona, unë nuk do t'jem gjeni me editë një punë se është gabim, pa editë se që është mirë. Nëse nuk e di çu është mirë, unë do të mendoj se gabimi është mirë. Kështu që e di çu është mirë, e kuptova se çu pas kam vepruar ne që ka gabim, edhe më njëherë marr vendimin që nesër të njëjtën punë kur e bëj do ta bëj mirë. Edhe shumë e thjeshtë është. Pastaj është e rëndësishme bojar edhe pse këtu nuk është cek, po mendoj ato cicërimat e kanë po dalin në tema, normalisht. Jo, e kanë një hapësirë të kufizuar edhe nganjëherë njeriu nuk po mundot me shpreh këtë atë që dëshiron. Po janë edhe alternativa tjera, do të thonë njeriu i këshirt metat e veta ose i mohon, i injoron ato. Po ka edhe më keq se kështu, i injoron edhe i mohon të metat e veta e merret me të metat e tjerëve. Kjo është akoma më e keqe. Do të thonë derisa vetë e di se ke të meta, ke gabime, ke nuk je i përkrym, atëherë mos insisto që ai që shndron përballë teje të bëhet i përkrym. Do thotë atë që ja toleron vetes, toleroj edhe tjetrit, atë që për vete e pajtu me to, pajto me tjetrin, gjithsesi mbetet ajo a insistimi, syno me u përkry, mundohë me ndiku dhe të tjetëri, që dhajt të vazhdojnë të përmirësohet, mirë po jo, të thush, shif, unë jam njeri edhe nuk muj, pa behane edhe pa gabime edhe pa të meta nuk ka se veç kriju e si ashtë, ama kur ta trajtojsh tjetërin, ti thuj, ja, ti zbanë me gabu me mu, për ndryshë se së mundu me vazhdu me qenë shokë. Një tjetër shkrim, ai që është në gjendje të vrej pikëllimin që fshihet pas buzqeshje sate dhe forcën pas lotit tënd, e meriton ti besosh. Pse? Bujar, unë shpesh kam dëshirë të trajtoj disa aspekte se si duhet jenë lidhjet relacionet në mes njerëzve, si duhet jetë shoqëria dhe afërsia. Dhe e kam vrejt prej përvojës se
këto gjona janë gjona të cilat në rrjetet sociale edhe pëlqehen prej njerëzve. Si duket, zote edhe mas mire, po fitohet për shtypja se në relacionet mes njerëzve ka fillu me uzbe, sinceriteti edhe korektësia. Edhe kanë fillu relacionet kryesisht me u dirigju ose me u dheq prej interesave të ngushta dhe të ulta, prej atyre kryesisht materialet kësaj bote të qastit. Mm-hmm. Dhe kur një afërsi, një shoqëri, një çka do qoftë, miqësi, është ngritur mbi interesa materiale, në momentin që përfundon materialia, do të përfundoj edhe ajo miqësi. Mm-hmm. Një miqësi e cila është ngritur mbi bazat të sinceritetit edhe korektësis, të një dashamirësie që e te i kalon dimenzionin e materiales, ajo miqësi është e gjykuar që të mbetet ose të vazhdoj gjatë. Dhe njerëzit, derisa qëndrojnë afër njëri tjetrit, shoqërohen për një kohë të gjatë, fillojnë edhe ta kuptojnë në thellësi njëri tjetrin, ta lexojnë njëri tjetrin në mes rreshtash, të dëgjojnë edhe atë që nuk thuhet ose të kuptojnë edhe atë që nuk flitet. Dhe për këtë arsye ka ardhur kjo, ai që është në gjendje të vërejë pikëllimin që fshihet pas buzëqeshjes tande. Nganjëherë njeriu ai keni pa, do të thotë ndoshta shumë i mërzitur, shumë i pikëllum, i ka 100,000 halle, megjithatë përpiqet me gjetë forcë me buzëqesh. Edhe dashamirët ndërmjet vete, ata që janë shoqëruar për një kohë të gjatë, ata e vrenë te njëri tjetri kur është buzëqeshje e disponimit edhe kur është buzëqeshje e zorit. Ose thotë forcën pas lotit tënd. Tash e kundërta, njeriu nganjëherë shpreh atë, po mendoj loti është manifestim i dobësisë njerëzore. Po mendoj loti del ose për shkak të pikëllimit ose për shkak të se preket njëri emocionalisht ose për shkak edhe të gëzimit të madh dhe kështu me radhë. Megjithatë, në një farë mënyrë është shpërthen në një pikë të dobësisë. Ama ajo pikë e dobësisë i ka edhe anë të veta pozitive. Para mendon njeriu i cili për shembull i shpërthen loti për shkak se jo për shkak se ndin ndonjë dhimbje në veten e tij, po bashkëndijen me dhimbjen e tjetrit. Kjo është forcë. Ose i shpërthen loti i gëzimit, jo për shkak se i ka ndodhur këtij një gjë e këndshme dhe e mirë, po i ka ndodhur tjetrit. Edhe kjo është forcë. E tash ai që shndron përballë teje, ai miku yt, ai afërm yt, i dashur yt, familjare, kushdo që të jetë, e kupton. E kupton. Ai të lexon realisht edhe të dëgjon edhe të kupton akoma pa folë ti, edhe një farë mënyre kjo arrihet mbi të gjitha përveç tjerash, edhe me shoqërim të gjatë, por shoqërimi i gjatë është i pamundur nëse nuk ka besnikri, korrektësi, dashamirësinë mes atyre. E ai i cili është korrekt, besnik edhe dashamirës, për një mend ai meriton të besohet, ai meriton të zgjidhet edhe të pranohet për mik edhe për shok. E përfund kemi zgjedhur një thënie që duket shumë sfiduese. Para mendoje një person me virtyte më të mira që do ta doje ta kishe pranë. Le të bëhet ai në brendin tënde, vetja jote i këtij. Ne shpesh bim në një sprovë bujar. Allahu i madhruar na ka tërhequr vërejtjen në Kur'an. Thotë të emurune nase bil birri wa tansawna anfusakum. Apo i urdhroni njerëzit, apo i nxitni njerëzit në bamirësi, po e harroni veten tuaj. Ne më na pyet dikush, edhe më thon çfarë shoku do të dëshiroje. Ose të themi, një djalë i ri të pyetë çfarë nusje do të dëshiroje, ose një vajzë e re të pyetë çfarë djalë i ri do të dëshiroje për burr. Sigurisht do të ishin gjendë njerëzit të përpilojnë një listë tjetë besnik, tjetë i dashur, tjetë respektues, tjetë i sjellshëm, tjetë kështu, tjetë ashtu, tjetë kështu. Mirë. Edhe është shumë e drejtë, edhe shumë e natyrshme që njeriu vërtet dëshiroj prej tjetrit që tjetë i këtill. Por pyetja këtu që vetvetiu paraqitet, apo e ofron të njëjtën atë të cilën po e kërkon. A realisht njeriu në një farë mënyre do të gjej atë që ofron, do të korë atë që kam bjellë. Dhe nëse ti do të dëshiroje që përballë vetës ta keshë një njeri me virtytet më të mira të mundshme,
identifikoj cilat janë ato virtyte edhe mbili në vetën tënde, kultivoj. Bono ti përball dikujt. Bono ti përball dikujt kështu. Domethënë ti mbrendin tënde edhe nuk ka dyshim, është e pamohueshme se nëse ti arrin me u bë i ktill, Zoti ka me ta mundsuar pas andaj përball teje me qenë dikush i ktill. Po mendoj. Por mendoj një djalë i ri që mund të jetë i devotshëm, i sinqert, i moralshëm, i ndershëm e kështu me radhë, edhe e ka një breng, a thonë nusja ime e ardhshme, a do të jetë e ktill. Unë shpesh ju them djemve të ri, them nëse ti je i ktill, 99% bënë i bindën që Zoti ka me ta bërë rizk një nusja e cila ka me qenë e ktill. Nëse je i ndershëm, Allahu ka me ta, bërë dhurat një nusja të ndershme e kështu me radhë. E kundër ta, vajzat e kështu me radhë. Dënë thotë, qëllimi është, nëse çdo njëri prej neve fillon me mendu kështu, çdo njëri prej neve fillon me e pajis, me e pasuru veten e vet me virtytet më të mira që është e mundur. Ai dim për sa individ do të pasurohej shoqëria me njerëz të mirë dhe të virtytshëm. Do të thonë zotën kështu, edhe fillon ndryshimi pozitiv. Ndryshimin kur nuk duhet të prit të ndodh prej jashtë ose të vijë prej larg. Jo, ndryshimin duhet ta shkaktojmë ne. Si po të përmbahemi kësaj tani. Duke filluar prej veteve tona. Falënderit për pjesën e parë. Shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe më tej me ne, kthehemi pas pak me telefonata dhe mesazhet tuaja. Vazhdojmë të shikues të nderuar, po shoqëroni me emisionin për tej cicërimës, jemi drejt për së drejti, ndërkohë do të mirpresim edhe më tej telefonatat tuaj për të shoqëruar nga ky moment për të marrë ndonjë pyetje, nëse kemi telefonatën e parë dhe enkuadrojmë, po është në linjë, alo. Selam alejkum. Aleikum selam. Urnoni. Urnoni. A dihet të thotë në kam një shtru pas veti më të madhë sa shtruën e grove, shtruën e dëmshme. Pastaj në vend tjetër thotë na sjena e mirë është te gruaja mirë. Ja unë sam ka thonë për mua kanë qenë të dashura grotë kështu me radhë. Ja komentoj pak, ha? Mirë, faleminderit. Pra në një anë sprov, në anën tjetër vetësia më e mirë. Po. Kë shumica e aty në gjanave të cilat Allahu i madhruar i ka krijuar që njeriu të kënaqet me to, realisht shumica apo të gjitha janë të mira, përveç që Allahu i madhruar e ka kanalizuar mënyrën se si duhet të shijoj njeriu gjanat e mira të dunjas. Allahu i madhruar e krijoi njeriu e parë, Ademin alayhis salatu wassalam, por njerëzimi nuk u zhvillu, pa e kriju edhe palën. Sikurse e përmend Allahu i madhruar, khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Ju krijoi juve prej një personi, po prej tij mas pari e krijoi palën, do të thon bashkëshorten, çiftin. E bethe minhuma pastaj rijalin kethira o nisa, e pastaj për tyre, do thonë, krijoi shumë, meshkuj dhe femra. Pastaj Allahu i madhruar thot në tjetër vend në Kur'an, zujjin e linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, u është zbukuru njerëzve, u është bëhe këndshme njerëzve dashuria ndaj epsheve, qofshin ato gra, fëmi, wal kanatir il mukantarati min dhehebi wal fidda, edhe sasi të mëdha të artit dhe të argjendit që është pasunia e kështu me radhë. Pra kitë këto gjona Allahu i madhruar i ka bëhe këndshme dhe janë shumë natyrshme që me qenë e këndshme edhe tërheqëse për njerëzit. Femra me qenë tërheqëse për mashkullin. Mirë po, çfarë çrregullimi do të bëhej sikur kjo do të lihej pa e kufizu, pa e kanalizu, pa e orientu në drejtimin e duhur. Sikur të ishte për shembull thjesht një gjop pa kurfar kufizimesh që kush do të takohet në rrugë, një mashkull edhe një femër, pëlqehen edhe hajt vazhdoni, domethënë një lidhje të caktuar e pastaj del ditën tjetër i njëjti mashkull me një femër tjetër, ajo femra e djeshit me një mashkull tjetër e kështu me radhë. Chaos. Chaos shumë i madh do të bëhej. Mirë po, Allahu i madhruar këto gjëra pastaj i ka të e pas parasysh, nuk e ka injoru këtë andje, këtë anim të njeriu, por e ka kanalizuar me gjëra të lejuara sikurse është martesa. Po. E pastaj në martesë
i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë se ata të cilëve Allahu u amundson që vërtet kanë sukses në martesë, atëherë gruaja e mirë, kur thuhet gruaja e mirë, është femra e cila i ka të gjitha virtytet e mirësisë. Edhe besnikrinë, edhe ndershmërinë, edhe zellin, edhe dëgjueshmërinë, edhe kështu me radhë, edhe kështu me radhë. Është gruaja e mirë, e kjo pastaj bëhet një prej përjetimeve më të këndshme, më të mira të jetës kësaj bote. Këtë mirë e ka femra nëse ka edhe burri. Po, po tash. Sikur e thatë edhe më herët. Është fjala, gruaja e mirë. Pa, duhet të jesh i mirë. Për... Shef, gruaja e mirë është për burrin. Ndërsa pe këndvështrimet e gruas, ky tani duhet të jetë burr i mirë që prap janë edhe ato përgjegjësitë e burrit, çu do të më qenë, çu do të më qenë i mirë. Edhe kjo është ajo që pastaj pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, sikurse e përmendë shikuesi i nderuar, e ka pranuar se edhe vet ka qenë njeri, edhe ka qenë jashtëzakonisht i natyrshëm kur ka thonë wa hubbi bi ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, prej asaj çka juve ju pëlqen, prej gjithë asaj çka juve ju pëlqen, mua më tepër mi dy gjëra më pëlqejnë, aromat e mira edhe grat. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka pas disa gra, pra nuk e ka liu veten që të mirret me ato gjëra që nuk i takon njeriu të rëndon të lemo pejgamberit, ama jetën familjare e ka zhvillu që është mos mirë dhe është bo model për të gjithë neve. Normalisht të vazhdojmë tutje, kemi një tjetër telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Ha bujar, pasim në fjallëve të hoqë e kremit, me ndoj se s'ka nevoj për atë një fjallë tjetër, po nësë jam i rahat shumë, që ose më lejan. Pa tjetër. Një prej veseve të shëmtura dhe shumë të dëmshme, pa dyshim është zidia i nati. Kjo dykuri ka përfshi familjet e tëra dhe shoqërit njerëzore në të gjithë globin. Në surën El Bekare ajeti 90, thot, ata e shqetën veten keq, kur nuk besuan në atë që shpalli Allahu nga zidia se Allahu jazbret shpallin kujtë të dëshiroj, nga robit e vetë. Si pas një hadithi që e transmiton Ibni Maliku, i dërguri Allahu të poqa qohë bite ka thënë, mos e urëni njëri tjetrin, dhe mos keni zili dhe mos ja kthen i shpinën njëri tjetrit. Zilia në mes njerëzve, në veçanti ndërmjet muslimanëve, është haram. Një i mençur ka thënë, nuk ka këshilltor më të keq se zilia. Dhe kjo shkakton dhimbje 100 herë më shumë se sigjeta. Për ta përfunduar, thuhet se Firauni i ka thënë Iblisit, a ka krijesë më të keqe se ti? Ai është përgjigjur ziliqari. Sepse për një vepër të keqe që më ka ndihmuar, një njeri më ka kërkuar që t'jam bësë lopën fqiun në të ti. I falemderit për telefonatën tuaj. Ra ishte Hegjizjaja, i cili solli një koment për zilin, për të vesë të keqë. Zilia, vesë ta bëj një shtojtë të vogël, nga se ishte shumë mrekullueshme edhe mënyra se si argumentoj me ajetin e me hadithin e me kështu me radhë. Po, zilia është diçka e cila lind me njeriu edhe është gati e natyrshme, që në një farë mënyre do duhet të thonim se është sprovë për njeriu. Zilia nuk mbytet. Unë mendoj se nuk ka njeri i cili mundet me thonë, unë natyrshëm s'kam zili. Jo, zili ka se cili njeri. Po, zilin do të menagju, do të kontrolu, edhe menagjimi i mirë edhe i shkath do dojtë të ishte që ta orientoj atë në gjonat dobishme të mos e lej, që sikur se e përmendi shemullin interesant, me a lyp shejtanit si shpërblim pëse i ka nimu për një pun të keqe, me thonë mbytja lopën kojshis edhe që tash jemi baravar. Jo, nuk ka nevoj ti me kërku që kojshis me i humb lopa. Nuk prish pun ti me pas dëshirme e pas edhe ti një lopë. Jo njo, nëse kojshia e ka njo, ti thuj, ti kam unë e dy, s'ka problem. Nëse kojshia ka arrit, ose vla, ose kush do qoftë, ka arrit një sukses të caktum, nuk është negative. Edhe kjo është një lloj zilie, po mund të quajmë zili pozitive, që ti të arrish më tepër. Sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la hasede illa fi thnetein, nuk ka zili. Është fjala li zili legjitime edhe produktive, pozitive, përveç se në dy gjana. Një njeri cilit Allahu i ka dhonë pasuni edhe a i jep në rrugën e Allahut, e ti thu, du me dhonë e dhonë, edhe një njeri cilit Allahu i ka dhonë di edhe a i punon si duhet edhe ti thu, du me e dhonë si kuraj, ose në tjetër verzion, dhe cilit Allahu i ka dhonë Kur'anin edhe a i lexon atën ditën edhe natën. Që është i lakmije? Du me thonë, lakmi qoftë edhe me dëshirën për tja ti i kalu. Ska problem. Mirë, por jo për ta dëmtu. Jo, për ta dëmtu, se kjo është ajo zilia negative, madje ka ardhur disa transmetime që
në autenticitetin e tyre ka, megjithatë ka vërejtje, po janë interesante. Thotë se cili ka zili, po kur të kesh zili, mos lejo që zilia me të shunë punë të këshia, me dëmto tjetër. I dha haset të, felat të bëgjë, kur të shkon ajo ndjesia, kur të vijë ajo ndjesia, vetëm mos bën zullo, me dhe u kry muhabet. Qartë. Vazhdojmë tutje, mirë presim një tjetër telefonues, alo. Alo, përshëndetje. Edhe për ju. E kom një pytje për hoxhën. Po. Deshta me ditë, a është haram me përdorë star kartelen? Shembul ma kur blim artikuj me këste. Edhe ta është shqitë si thot që na nuk paguim komat. Kuptuar, falinderit. A, te kuptoni pytje, na jo me kjartë. Po, është e qartë, falinderit. Po. Unë e kam bo një sërim moti për star kartën si produkt dhe kom thonë për përsëris prap përdorimi edhe blerja me kiste nuk ka problem. Problemi që ndron të ajo kontrata cilën ti e nënshkruan me bankën kur ta marrë star kartën ashtu që ti kime nënshkru aty që nëse vonohem, atëherë unë pranoj që ju të më gjobitni me kamat nëse vonohem në pagesa. E ajo kontrat nuk është në regull. Për ndryshe nëse ti veç e ki, ose e ka dikush për familjarve që realisht ty nuk të i ka shpërfil këto gjana, unë mendoj se nëse e blen një produkt nuk o bo nami, mirë po vetë nëse e blen një artikull, një diska që ka të qoftë. Por vetë këj produkti që duhet në shkruat për kamat, me gjithat e ka problem. Qartë. Kemi tjetër telefonat? Selam aleikum. Aleikum, selam. Kam një pyetje për shujzën nga. Po? Desha të api shujzën, ashtë ndim kunder jo muslimanve, nëse një musliman për shamëll, i ndihman jo besin fort, për shamëll me parovën jo besin fort, dhe jo besim fort në ato parot të muslimanve. A kështë qartë pytje nëjë? E di që fjallën besimtar, jo besimtar, u përmend disa herë, po... Nëse një musliman dimon një jo besimtar, është kjo kundër muslimanit, i bjen një farë njëra. Nuk e di tash a u shkëput, apo... U shkëput telefonat, nuk po vazhdan. Nëse paracitat... Përse të na telefonoj më vonë për sëri, që ta kuptoj më mirë. Ndërko, nuk kemi telefonat, por do të lexojmë një mesazh, të shohim se çfarë kanë shkruar shikuesit. Në Twitter, në shkruaj një toni, shikuesi një regull, pyetja ime është kush do të jetë më i falimentuari në ditën e gjykimit? Më i falimentuari në ditën e gjykimit? Konsideroj se do të jetë ai personi i cili do të dalë para Allahut, duke menduar se ka bagazh, realisht do të dalë duar thatë, duar bashkë. Thotë Allah i madhruar në Kur'an, o bedale hum min Allahi malem jekun u jahtesibun. Atyre u ka dal në shesh prej Allahut, është fjala për ditën, atë që nuk e kam prit. Disa prej njerëzve të hershëm, këta jetë kërë kanë lidzu, jenë trishtu. Kanë thonë unë po e di që jem ka punoj, jem ka mundohna, por nuk po e di të Allahut që shka me ndale e zafir. Gjithsesi, për të mosu shëndru kjo në po mendojnë në komplekse dhe në vezvese, atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka dhënë sharrimet e nevojshme qysh mos me arrit deri te falimentimi në ditën e gjykimit, kur u ka thonë shokëve të vet, a e dini e të drunë me nil muflis, a e dini kush është i falimentuar, kush do të jetë i falimentuar. Ato i kanë thonë ai që ka pasë s'ka tani, jo, thotë, i falimentuar i vërtetë dhe ma, në situatën më të keqe, do të jetë ai njeriu i cili do dal para Allahut me çka? Me namaz, me sadaka, me agjerim, me këte. Mirë po, problemi që ndronë se filonin e ka sha, atë tjetërin e ka re, ato e ka ofendu, njonin e ka shty, këti tjetërit i ka bozullum, ati e ka marë pasunin, ati i ka hyn hak. Realisht, ka dalë, që është falimentimi nëse veç i referohemi këti hadithi. Del me pun që i ke bo për Zotin, po del me shpërfilje të hakut njerëzve. Edhe këto dyja vinë ndesh edhe nuk funksionan. Nuk funksionan. I badet gji formalisht. Me namaze, me agjerime, me ate, mirë, po me njerëzit jo. As kujdes ndaj prindërve, as i sjellshëm në familje, as i mëshirshëm për fëmijët, as i mirë për kojshit, as i sjellshëm në xhami, as kështu me radhë,
Edhe kjo është... A do thotë se këto vepra nuk i pranohen, apo kur të dalin në ditën e gjykimit do të paksohen duke... Të dyjat janë. Ajo, nëse i referohemi hadithit, është se ata do t'i marrin hak. Mm-hmm. Do t'i marrin hak për agjerimit, për sadakas, për namazit, për kështu me radhë. Mirë po rrezikon një kohësisht edhe mos më pranu fare, që e bën situatën akoma më të rëndë. Që pranimi reflekton, pastaj nuk mirë me punë të njështë. Do më thonë, kështu që është shumë interesante për të kuptu edhe për të mos në ndodhë, se këtë këto janë paralajmërime që i ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që besimtarve të mos u ndodhin situatat e këtila, mm-hmm. e duhet patur parasysh se ekziston një po mendoj një obligueshmëri e dy anshme ose me dy kahje që duhet të respektohet në mënyrë të balansuar. Besimtari është i obliguar sa është i obliguar me qenë i përkushtuar edhe i dëgjueshëm edhe respektues ndaj Allahut, aq duhet të jetë i përkushtuar edhe i kujdesshëm sjelljen e tij me krijesat e Allahut. Nëse është kështu, atëherë sigurisht që situata e tij do të jetë e mirë. Nëse këtu ka ngjecje, ka humbje të balancit, nuk funksionojnë gjërat, atëherë falimentimi i gati që do të jetë i pashmangshëm. Ne presim telefonatën tjetër. Alo. Alo. Unane. Aleikum salam. Po është më shumë dy pyetje me apo hoxhës. Patjetër. A është në kap të mes pjesën e çdim ku organizohet një qyllime, kurdes një njeri familjar. Edhe njëherë të lutem për sërit e pyetjen, sepse nuk u dëgjove mirë më herët. A është në katë të mesh pjesë një të bimë? Me marë pjesë në qëllime, apo? Pjesë. Kur bëth një organizim një qyllime, kurdes një njeri familjar. E qartë. E kuptuam, falënderit. Është më katë. Shef, nga njëherë jemi në situatat atila që do një manifestimi caktum, dikush konsideran se nuk ka bazë. Për shembol, është i njoftë në debati lidhur me sa ka bazë, për shembol, qëlimi, ose me vludi, ose gjonat e këtila. Edhe kjo pastaj e ka prodhuat pjesën tjetër të debatit e qka nëse i afërmi të fëton në asi manifestimi. A me shku, a mos me shku, a është më katë me marë pjesë, apo nuk është më katë me marë pjesë. Edhe njeri ju ndodhet në situata ku duket se si kur po vinë në desh gjanat ndërmjet vete, ose me respektu ato që është e bazume, ose me apo qefin të afërmet, respektivisht me respektu lidhën familjare, që realisht në situata të caktume njeri ju mundet me e gjithë zgjidhjen e duhon. Nuk është pa tjetër që ne, nëse e bojkotojmë, po e zomë, një veprim caktum, ose një tubim caktum, ta bojkotojmë tërsisht edhe lidhjen tonë me atë afërm tonën. E një ta gjohë sikur na pyesin shpesh me shku ndarësëm cilën konzumohet alkoholi ose atë kafir i afërmi, shumë i afërmi, agja, vlau, kush do qoftë. Edhe gjindet ajo mesatarja që ti nuk merë pjesë në ato që ti konsideran së ashtu mëkat, po prapë nuk e shkëput lidhjen me të afërmin tanë. Dhe nëse njeriu ndodhet në situatë të atilë që eventualisht i afërmi të kaftu, edhe nëse ti nuk shkon, do më thonë, ajtë do të hidhrohet, edhe ndoshta do të shkputen lidhjet, ose kështu me radhë, atër ti gjeje mënyrën edhe modelin, që edhe mos me marë pjesë në atë kohën, kur bohët diçka që për ty mundet me qeni papranushme, por edhe mos me i dhonë hapsir ati me u hidhru. Është shumë me rëndësishme, do më thonë që njerëzve me jau, në një farë mënyrën me jau rujtë hatrin, aqësa kemi mundësi, aqësa në lojnë hapsir parimet tona. Qartë, vazhdojmë të tutje. Alo. Në mi Roma. Në më Rama. Selam aleikum për Roma. Aleikum, selam. Kam një pyetje, hoxhën. Po. Kur vdes një riu, pjerëtit dhe sa shka në varë, ku i rrën? E qartë. Falënderit. Po, hoxhë. Ka ardhë një... Sharim që e ka bojë dërguar i sallallahu alejhi dhe sellem një hadith një orë që është bukur i gjatë nga transmitimi i sahabijut Elbera ibn Azib, Allah qoftë i kënaqur me te, që përshkruat se në momentin e vdekjes, dhe më thonë shpirti i njeriu del prej trupit. Ka edhe qysh del për neve mbetet e panjoftën, dhe më thonë, mirë po më rëndësi është se del, madje i dërguar i sallallahu alejhi dhe sellem e përshkruan edhe mënyrën se si del. Besimtarit i del me lehtësi, sikur se del uji nga kryka e knatës, ndërsa mohuesit i del me vështirësi sikurse më nxjerr një therr nga shtlunga e leshit të lagur.
ku shkon shpirti, e marrin me lekët shpirtin e njeriu të mirë dhe e qesin në një petk të xhenetit edhe e ngrisin qiell, edhe aty i hapen dyrët e qiellit, ndërsa te njeriu i keq prapë marrin në një petk tjetër të shëmtuar, edhe për me ngrit në qiell mirë, por nuk hapen dyrët e qiellit edhe ai lëshohet për tokë. Mirë, po ku pastaj çndron saktësisht? E kështu me radh, shpirti do të kujtu edhe kuptu se shpirti është diçka të cilën ne nuk kemi në gjendje me e perceptu plotësisht. Mm-hmm. Do thoni informacionet, sikur se thot Allahu i madhruar, o ma utitu min el ilmi illa qalila, ju për shpirtin keni dituri veç pak. Do thonë na për shpirtin dim çfarë sa na ka mësua Allahu, sa na ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndërsa bash saktësisht me ditë valla filani vdiç sonte. E ku e ka thash për momentin shpirtin ose masi u varros ku e ka për momentin shpirtin e kurrën? Nuk kemi përgjigje konkrete për këtë punë. Mbesim gjasin edhe në keq kuptime, sepse ka njerëz që nuk përtojnë edhe të gjykojnë për një njerëz kur të vdesë ishte i keq, a thua tani ku është shpirti i tij kështu me radhë. Jo, absolutisht. Krijon pastaj edhe imagjinata. Janë vëllai nderuam, janë këto gjëra shumë të pakapshme, shumë të paprekshme, shumë të paarritshme për neve, saqë ne jemi detyruar të besojmë. Çka të besojmë? Të besojmë ato që na është thënë prej Kuranit apo prej haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ma tepër se kaq, ndoshta imagjinata jonë na bën presion që kurreshtja, hajt çka më morr vesh mirë, por nëse s'ka informacione s'ki çka bën. Qartë. Vazhdojmë tuti, alo. Selam aleikum. Aleikum selam, urnani. Dhe tani pyqe për hoxhën, po është pak tim, pak më ndryshe. Po? Jam ndikon 40 veçarë. Po? 40. Është pyqe të lukë, se dhe që ishë mraj si zemër, edhe jam konë të mjeku mësojnë si angst. A më deshta më ditë që sashtë jam është problemi, a kështu barë në akum përdojë, së reagojnë kërë që. Falënderit. Bëjë që sa dhe ishta. Selam aleikum. Qëka të të bëni t'ju hoqë? Nga njëherë disa komplikime shëndetsore me kalimin e kohës, po sa që është kur na duket se po mungon shërimi, ose po vonohet shërimi, fillojnë me në shëndru, ndoshta edhe në komplekse, fillojnë me u bove zvese, dhem lukthi, e ti thu, mos kam diçka tjetër, hajtë të pysi edhe hoxhën, mos aj po më thot diçka tjetër. E kam pi përvojë se kom pas edhe vetë komplikime me lukthi një kohë, dhe po mendoj, e kom kuptu pe mjekve, pe asaj që më kanë thonë edhe më kanë këshilu, që lukthi ka komplikime të lëjlëshme, cilat vinë si pasoj e prap e gjonave të ndryshme. Do thonë, kështu që du të me e lypë deri sa ta gjojsh ilaqin, a më gjindet. Sigur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka smundje për cilën Allahu i madhruar nuk ka kriju ilaq. Nuk është kjo terapi, kërkoj terapin tjetër, këshur një mjek tjetër. Elhamdulillah, po du me thonë... Pra keni gjetë ilaq? Po. Komplikimet e ndryshme shëndetësore, do në thotë, do të kërkojmë zgjidhjen e tyre tek kompetentët që në rastin konkret janë mjekët. E qartë, vazhdojmë tutje, presim një tjetër telefonuas tani. Alo? Alo? Urnoni. Kemi një pyetje për hoxhën. Po? Ne kam ngellu punë që 3 vjetë. Po? Që me bëna në përmjekë gjithësan, edhe më kanë thonë, zisa lana në përgjëllorë që ko ma gjithë zezë. A hiqet ma gjithë zezë edhe a gjithë. Mirë, falënderit. Falënderit mirë. Magjia e zezë. Po, unë kisha pas... Herë përmendit magjia e bardhë, pastaj. E, po, për atë arsye, deshta me thonë, mos i thoni magjia e zezë, për arsye se nuk ka magji të bardhë. Kështu që këtë magjia mbetet magjia e zezë, edhe dhe rësa është këtë e zezë, s'kem nevojë me thonë e zezë, po i thëmë veç magji. A eksiston? Po, eksiston. Eksiston për arsye se një gjatë tjilë ka dëshmu Kurani famë madhë, pastaj e ka dëshmua edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithe, a ka shërim për magjin? Gjithsesi po. Ka shërim, kalon Allahu shërim për çdo komplikim. Trajtime me Kur'an, ka sot njerëz të cilët merren, po mendoj me këtë punë, kanë bën një lloj edhe specializim me përvoja të ndryshme arrin ti identifikojnë edhe simptomat edhe çfarë lloj magjisë edhe kështu me radhë edhe trajtimet adekuate. E kështu që ka mundësi, çështja. Vërdem të tje, kemi telefonat? Urë nani. A për një pyte për hëgjët? Po. Disha të di, a dërë njeri nga feja nëse e nëzit një person tjetër, që të bëjt kofër e se shirkë? Edhe një herë të lutem? Nëse? Disha të di, a dërë
Jo musliman. Nëse një jam musliman, e nëzit një person tjetër, që të bëj kufër të shirk. E me qëfar motive, qysh konkretisht? Për shumë fërë, me thonë fjollë të kufrit. Nëse në të një vejë për shirkët, e qartë, e qartë. Salamu alaikum. Salamu alaikum, falënderit. Të një qartësua. Pyetjen e thotë, a del nga feja nëse e nxit tjetrin me bashkërk edhe kufër. Me qëllim e pyeta qysh, për arsye se nëse unë e kam dert, e kam gajle me natën në fe, jam fetar, jam po mendoj s'du me dal për feje. Pse më nxit tjetrin me fol fjalë të kufrit ose të shirkut? Mm-hmm. Atë situata si situatë është bukur vështirë e imagjinueshme. Po, nëse e bën njeriu këto me vetdije, atëherë mes tjerash, unë po muj me artë një përfundim që qaj njeri i cilë e shtim tjetërin, thuj ti kofër, thuj shirkë, unë se di sa mundet me pas iman kë njeri. Për arsye se imani është i shejtë, është diçka që njeriu nuk lejon, letë me e ato që se lejon për veti, pëse mija bot tjetërit. Do thonë, bukur është situata e vështirë e imagjinueshme. Kuadrojmë edhe telefonatën e fundit, alo? Alo, mirëmbrëma. Selam aleikum. Aleikum selam. Shëndetje. Po. Një pyetje për hoxhën, po du mendimin e tina. Para disa muajve noshta i kujtohet hoxhës dy fëmijë në lagjën Kolovica, që kanë vdekur në atë farkusin, po. Ma e motër. Mm-hmm. Edhe tash po du pe hoxhës mendimin e hoxhës, kjo vdekje. A është vdekje pe natyre? Apo diçka tjetër, sepse është e gjelë, po do një me thonë. Ka që një ditë në plan Kosovë, edhe fa unë e fa Ljubi, fa përgjësi, fa pe komunës. Po tash, o dhe unë po ka që në dhe mendimin tem, unë nuk besoj që komuna është fajtore për vdekjen atyre dy fmive. Po tash, unë po ka që për i hodës, mendimin e hodës, vdekje atyre fmive në këtë posë, qëfar vdekje? Ata fmita i keni ju diçka, i keni të familjes, a diçka? Urnoni? Ata fëmita, i keni diçka të familjes, a veç si rast të rinjën? Jo, nuk i kam për familje, veç babën e slive e komunije në qlanë që ka, ka poshtë, edhe fa onë e lypi përgjësi për komune. E qartë, e qartë. Po mu kumane mërja që kjo... E qartë, e qartë, mos të... E kuptuar. E qartë, e qartë. Mirë, falënderit për telefonatën, po hoqë si e komentoni këtë rast. Fillimisht ajo është një tragedie cila i ka ndodhë një familje, edhe mendoj se është pak e pashije që na ta diskutojmë tani. Këtu, po mendoj për atë arsye e pyeta, ai keni diçka të familjes, nuk është pra, nuk qenë ka problem që lidhet drejt për drejt me juve që e parashtru të pyetjen. Po e paramendoj prindrit e aty në fëmijëve të na shiku tash edhe të jau për trina dhimbjen pse po e bojmë muhabetin e fëmijëve tyne. Po mendoj nuk është bën me bë pyetje ndoshta pa identifikuar rastet. Sido që të jetë, në çfarë do mënyre. Sido që të jetë, vdekja vjen. Edhe vdekja është e caktuar. Ndoshta është i ditur, pa ndoshta heq, është i ditur prej Allahut edhe shkaku pse ka me ardhë vdekja. Mm-hmm. Do më thonë, nëse unë kom me vdekë në komunikacion, ose del edhe më vret dikosh, ato Allahu i ka ditë edhe i në kënd të shkrume, e kështu me ratë. Por pse Allahu e ka ditë edhe i në kënd të shkrume, alirot prej përgjithsis vrasësi, yeah. Alirot prej përgjithsis nga si pa kujdeshëm i makinës, jo, sigurisht. Edhe në këtë rast, nëse prindi thotë unë kërkoj përgjegjësi prej komunës, nëse komuna e ka pas obligim çat pus me siguru ose me në çfarë do mënyrë me i ofru siguri aty në familje, unë mendoj se prindi aty në fëmijëve ka drejt me lyp përgjegjësi. Mm. Unë nuk po them ose spaku as prindi as pala dëmtuar kush do të qoftë, nuk thotë ti dush më kthy komunës më shkumi thotë më kthy fëmin në jetë, se nuk e bën dot dikush një gjë të tillë, mirë, po nëse unë po mendoj, e kam një kompetencë, e kam edhe një përgjegjësi. Nëse unë e është dashtë mi marrë dhe masa mbrojtëse, atëherë duhet edhe me dhonë përgjegjësi për ato masa mbrojtëse. Unë sot, iqë ma lërkë se sot, bujarë më leja në hutbet të gjumas. Pa. Fola, përves tjerash, edhe për jemi ndimën, ka borë gjithandej, edhe i thash gjëmatit, thash o vlazen, borën se cili para derës vetë, atë pjesën, ku fillon muri, deri ku përfundon muri, ka pe pastro, po se le akull. Se, pavarësisht se nuk e ditë të na ashtë e regullume me legjë kjo puna, po nuk është ti mundësh me e ditë,
Po e di që në vendet zhvillume, nëse dikush rrëzohet në akullin para derës tënde, ti jep përgjegjësi. A është kadera ja, ka pas murxu, po mos rrëzohet në akull, let rrëzohet, let merra i nthu për diçka që ti s'ki përgjegjësi. Si e fajtor. A nëse e kelon akullin, atëherë ti je fajtor. Prap ka me ndodhë ajo që Allahu e ka shkru, po ajo që Allahu ka shkru, ajo që Allahu ka caktu. Vdekja, ndodhë deshtëm apo s'deshtëm na, po nuk në liron neve prej përgjithsis. Kështu që ne duhet jemi maksimalisht kujdesshëm disa gjana, ato që ka e kemi obligim me e bot të abojmë, e masën e të themi, zoti pas ka dashë qështu. Edhe e dyta që prap kisha dasht me ripërtri, si asje kur të bojmë pyetje, nuk ka nevojë konkretizim deri në këtë mas, por mos me grynë plagët e njerëzve se nuk është etike. Mirë, dhe kështu e erdhëm në fund të emisionit tuaj. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit edhe ty Uer. Shkuesi nderuar, kaq është e personte sa i përket këtij edicioni të drejtë për drejtë për të ecërimës. Faleminderit që na ndoqët. Mirëmbëjtje.